Это же мод, кеми един и лаймит мир кто. Лаймит мир кеми се мику и абединит, люрзими, аш мене шок дветин джерман кто. Edhe ki Gjermani tani mo kemi një vlla për nga besimi. Dhe ki ka shpreh pra gatishmërinë për ta pranuar Islamin. Pra edhe ki inshallah do të bëhet musliman, edhe do të radhitet pra në mesin e gjithë besimtarëve. Unë e shtoj e ftoj këtu këtë vllahën ton tani mo besimtar, urno. Çollë lëzim edhe tjetër këtu. Lloja që këtu po kam. Ti. Dhe kërzimi njët një kodë gjatë me shokën e vetë, shkojmë një? Tobias. Dhe kja është gjarë 20 vjeqarë, ka punën e vetë, edhe takimet që i kanë pas një kodë gjatë, duke i folë për islamin, duke i folë për fenë tonë, normal besoj se edhe Tobias i ka pa diçka mirë të lërzimit, të familje ati, dhe ka qenë pra shkakin shala që sot ta deklaron pra dëshmin, pra te deklaron shahadetin në mesin e gjithë neve këtu. Ka thonë Zoti Alia, një fjali shumë të madhe burra, ka thonë, ai i cili e udhëzon një njeri, ai i cili e udhëzon një njeri në rrugën e drejt, ka thonë, ashtë me mirë se çfarë ka këtë dunjo me gjithat mirë në tokë e qiej. Pra ndaj, këtë sevap të madhë po e fiton pra lërzimin. Elhamdulillah, tani mo e kemi edhe Tobiasin, një vllaj jonë për nga besimi, edhe pse e folë ki gjermanishton, po am musliman. Edhe, unë po kam qef ki ti thonë një ditri fjallë gjermanisht, a me lërzimin do shte e përkthena, po? Edhe, quta vetësh, a jetë e pranu islamin me dëshirë, apo me dhunë? Në më sërë një... Also der erste Kontakt war wahrscheinlich durch deine Schwester, erst noch ungewiss und dann der erste Kontakt, wo ich gemerkt habe, das ist besonders, war wahrscheinlich in Istanbul, wo der Gebetsruf war und ich da in der Mitte stand und mir einfach die Tränen kamen. Lavi po kallëzon që pi mutrës teme ka marrë fjenë si unë konë njëtë në klasë në Gjermoni. Na shokin e konë bashkë edhe me kohën dyqysh i ka ardhë shumë mirë edhe ka pas e ka u konë në pushim në Istanbul edhe Azani ka thirë edhe i ka ardhë letë edhe në lotë i ka ndalë edhe i ka ardhë shumë mirë ta në me kohë e këshirë kësha është islami me neve, me familje, se shok i familjes është. E këshirë kë të familja qësh është, qësh falmi, qësh vjenë, dhe të na i karë shumë mirë, dhe vë që pëtë ke të fundit, edhe diçka të fundit për Zotit, që me pranu edhe islamin edhe dje u kanë qaj momenti që ka thonë. A vendos. Po, lëllëzëm, ma bani lëllë, ma bani... Ndoke që përbona musliman dhe sot t'i kalë të regu me dhe abedinit, e ty abedinit shkrujte dhe ashtina këtu. E, tamo. Alhamdulillah.
Ta shtobjas ti kemi thon shahadetin, unë e tham para, ti e thu mës mu. Jo. Eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abdu wa rasuluhu. Haben wir Zeuge? Ich bezeuge. Sag mal. Schaffst du das allein oder? Ich bezeuge, dass niemand angebetet werden außer Allah. Und ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter und sein Diener ist. Somit bist du Muslim geworden. Alhamdulillah. Möge Allah dir, inshallah ta'ala, alles. Mashallah.